Vëmë rodë dhe pëmëne ka reaguar kundër vizitës së djeshme të kryeministrit bulgar Kiril Petkov në manastir, ku mori pjesë në hapjen e klubit pranë shoqatës kulturore të bulgarëve të Maqedonisë së Veriut, Ivan Mihajlov në manastir. Kryeministri Petkov duhej të kërkonte falje për viktimat maqedonase të luftës së dytë botërore, e jo të promovonte qendra kulturore me emër të personazhave kontroverse historike, sipas opozitës. Kryeministri bulgar Kiril Petkov lëshoi një rast të mirë, sepse dje mund të kishin kërkuar falje për viktimat Maqedonas që janë shkaktuar nga fashistët bulgar, siç kishte bërë Willy Brandt në Varshavë. VMRO TPMN i kërkoi përgjegjësi nga kryeministri Dimitar Kovacevski dhe ministri jashtëm Bujar Osmani për heshtjen e tyre dhe lejimin e shfaqjes së kreut shtetëror bulgar dje në manastir. Nëse kryeministri bulgar Kiril Petkov vërtet angazhohet për vlera evropiane për marrëdhënie të mira me fqinjet, atëherë le ta hap qendra kulturore maqedonase në Sandanski, Blagoevgrad, Sofia e tjerë. Kryeministri Dimitar Kovacevski dhe ministri jashtëm Bujar Osmani nuk duhet të hiqin nga opinioni, por duhet të prononcojnë për këtë çështje. Gjatë hapjes së klubit pranë shoqatës kulturore Ivan Mihajlov në manastir, dje morën pjesë kryeministri bulgar Kiril Petkov, zëvendës presidentja Ilijana Jotova dhe ministra jashtme Teodora Genchovska. Vizita e tyre shkaktoi shumë reagime dhe protesta nga disa banorë lokal.